Një deklaratë fort ka ardhur nga kongresmeni amerikan Elliot Engel, duke pohuar se BE shpërblen Serbinë pavarësisht faktit se ajo nuk ka bërë asgjë. Më shqetëson fakti se shoh një lloj tradite në sjelljen e Bashkimit Evropian që shpërblen Serbinë, megjithë faktin se nuk ka bërë asgjë, apo thjesht nuk ka qenë penguese, ka thënë Engel në një intervistë për Evropa e Lirë. Ai ka akuzuar gjithashtu Serbinë, e cila mban ende të pushtuar veriun e Kosovës. Sinqerisht, mendoj se Serbia nuk ka bërë asnjë hap përpara në njohjen e Kosovës si shteti pavarur. Serbia vazhdon të mbajë të pushtuar veriun e Mitrovicës, ende është armiqësore ndaj antarësimit të Kosovës në OKB, duke punuar në këtë drejtim së bashku me Rusinë, ka vazhduar ai më tej. Sipas kongresmenit amerikan, kjo po tregohet edhe te ndalimi që Serbia i bën qytetarëve të saj në mos pjesëmarrjen e zgjedhjeve të fundit në Kosovë. Engel ka thënë se është e rëndësishme që të vazhdohet me bisedimet, por nëse Kosova do të trajtohet ashtu si të duhet dhe nëse ajo do të ndjejë veten ndershmërisht të trajtuar, edhe prania e SBA-s është e rëndësishme për kongresmenin amerikan. Sipas tij, shpeshherë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë bërë aq sa duhet për Kosovën. Bisedimet në vetvete janë diçka pozitive e shpresoj që të sjellin rezultate pozitive, ka thënë ai. Engel ka deklaruar se Kosova duhet të shkojë përpara në rrugën drejt integrimit të Bashkimit Evropian dhe shpreson që Serbia të mos jetë penges. Si pas ti, bisedimet Kosovë-Serbi janë shumë të rëndësishme dhe BE-ja duhet jetë kujdesshme, pasi si Serbia dhe Kosova duhet të hynë në BE së bashku.